Jajit, shije që është i sakt i vërtet, por nga kush është bërë, dhe për cilat qëllime. Atëre, është i vërtet apo jo është pyetja? Pastaj kush e ka bërë? Jo, gjithsesi është i sakt, e ka pohuar edhe zonja Kusari, Lila, dhe ka shpjeguar në detaje që është e vërteta, sepse ajo ka një funksion të ndjeshëm në skenën politike, është kryetare grupit parlamentar më të fuqishëm në parlamentin e Kosovës dhe ka obligime... Unë personalisht kam respekt për zonjën Kusari, Lila, dhe madje unë nuk e kam vënë, në dritare nuk e kam vënë fare këtë lajm, që t'jeme sinqertë, por për derisa ka ndodhur, ka ndodhur, duhet ta prenoj. Ajo që ka ndodhur është pranuar edhe nga zonja Kusari, që për respekt unë mund të cilësoj si njërën prej politikanëve më të suksesshme në historinë politike të pluralizmit shqiptar. Ma dje në këtë linjë, unë do të vlerësoja sidomos Lulieta Pula Beqirin në radhë të parë, e cila për fat keq, meq Kosovën e pas luftës e pushtuan olhokratët dhe oligokratët, e shmangën nga skena politike njërën për perlave të diplomacisë dhe politikës shqiptare, si që ishte Lulieta Pula Beqiri. Po kështu po veprohet me këtë sulm të jashtëzakonshëm edhe ndaj Mimoza Kusarit, duke e lakuar emrin e kreut të real të bandave fashiste të Serbisë në veri, sepse kemi të bëjmë me instrumente të policisë dhe strukturave të shërbimit sekret serb në veri. Ato rojet e urës që ishin legalizuar pas marveshës prillit të vitit 2013, nuk janë asë gjë tjetër përveç banda terroristet komandua nga Vulini që para dy ditësh u shpalë person në ngatave në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dërkaq, brigadat e veriut nuk janë asë gjë tjetër pos një amalgam mes Wagnerit dhe forcave të njohura historikisht qetnike me disponim të mërësisht anti-shqiptar. Dhe në këtë situatë, emri i udhëzve të këtyre grupimeve ishte shkas që shpërfaqet kjo dhunë në kuvendin e Republikës së Kosovës. E, po ndërka që vetë me emri tyre, po duket se zonja Kusari Lila ka folur edhe ka përmëndur emrat të shqiptarve, dhe më dhe ka përthash e theme, le të themi, duke denigruar kolegë, se e mërë si të duash atë, dhe duke se kjo shpërtheu, duke se një ka folur me serbët kundër shqiptarve, këshu interpretohej? Kjo paka shumë është interpretua kështu, po ajo më ashpër ka qenë kundër ishtë disa komandantëve tanë të shëndrua në olhokratësi i cilësojon, sëmsy dhe përbalë opinionit. Shumë a keqi ka cilësuar ma dje në fjalime dhe saj të rëndonta në parlament, se sa në këtë bised. Si do qoftë, nuk është se do të pajtohë shumë. Do më thënë ka shprehur qëndrimin e saj, që e ka publik, mund themi, nuk është se ka... Ka shpishur. Jo, është diçka e fshehur, e ka thënë edhe publikisht. Por, në komunikim me palën serbe, unë nuk do të preferoja që të përdor të një fjallor t'il. Ndoshta këtu ka qenë gabimi saj. Pavarësisht kësaj, ajo ka kryo një pun kushtetuës se saj përket komunikimit. Dhe askush nuk mund tashmë të fajsoj si tush procedurat, regullat e brendshme të funksionimit të parlamentit duke u thirrur në një bisedë me njërin prej përfaqësuesve kryesorë të kësaj force politike serbe. Ndërkohë, vim në këtë moment, burat që nuk kanë çfarë i bëjnë zonja Mimoza Kusari Lile, duke qenë se ajo është një grua sipas tyre, i sulmuan sot kryeministrin Albin Kurti që është një burë. Me një dhunë që praktikisht nuk është parë në kuvendin e Kosovës deri më tani, ka qenë disi më të kujdesshëm në mënyrën e komunikimit. Po, është e vërtet, pavarësisht gjuhës e ashpër që është përdorur, pavarësisht madje dhe gjesteve të veçanta që janë përdorur për gati thuse prej vitit 2001 që 22 vjetë jetës parlamentare në Republikën e Kosovës, duke ma pasyush edhe atë pjesën e sprovës si thush pa shpatërës o pavarësis, asë njëherë nuk është përdorë dhunë nga anë e një deputeti kundër një deputeti. Respektivisht nuk është sulmua kryeministrin këtë shkallë. Por unë mendoj se opozita parlamentare në Prishtinë sot ka qene koordinuar për disa ditë mërësht, që është të vërteta ka qene koordinuar me disa prej televizioneve të Prishtinës dhe me opozitën jashtë parlamentare, një pjesë të ekstremit të saj. Në derisa zhvilloshin debate tashpra dhe dhuna ushtrojë brenda kuvendit, jashtë kuvendit, Partia Social Demokrate nuk ja linte mangut, as pak.
sjelljeve të saj të dhunshme. Pse thoni me televizionet? Do të thënë ishim bërë gati që kjo të ndodhte dhe të transmetohej direkt? Unë kam përshtypjen se kanë qenë të, si thush, paralajmëruar se çfarë do të mund të ndodhë. Dhe janë përzgjedhur madje edhe individ veçantë brenda grupit parlamentar Partisë Demokratike që do ta iniciojnë këtë akt të dhunës. Është fatkeqësi që Partia Demokratike në hapësirën shqiptare konsiderohet si vazhdimësi e ushtrisë shqiptare Kosovës. Por opinioni publik nuk e ka parasysh se brenda LPK-s në maj të vitit 98, më lejoni shumë veç një minut të kthehem mbrapa në histori që ta shpjegojmë mirë situatën sot këtu, sepse deputeti Mërgim Lushta është biri i njërit prej komandantëve të drenisës Sami Lushtaku. Dhe në majtë personi që shëlloj, personi që hodhi ujë. Ai që e filloj këtë. Në majtë vitit 98 është bëpuqi brenda LPK-s si organizata që kishte themeluar UÇK-n dhe është marë kontroli total ushtrisë shqiptare të Kosovës nga anë e krijuesës së saj, Lëvizjes Popullore për Republikën e Kosovës, duke e lënë kështu ushtrinë qendrore të Kosovës de facto pa kokë politike. Ne tashmë që merremi me jetën politike edhe në cilësinë e studiuesve, kemi parasysh se gjatë gjithë kohës sa funksionoi ushtria qendrore e Kosovës prej qershorit, prej 11 qershorit, e deri në fund të luftës, de facto ka qenë në ndrejtimin e një drejtorie politike, një grushti individës që de facto ishin puqist brenda LPK-s dhe UÇK-s. Nuk kishte se si mos ta prodhonte klasën e oligokratëve një puq klasik, politik dhe ushtarak brenda një periudhë shumë ndjeshme të historisë tonë. Dhe ajo klasë e oligokratëve që e sundoi Kosovën për 20 vjet, e solli Partinë Demokratike të ketë përfaqësues të tipit të Mërgim Lushtakut, një individit te për të dhunshëm të skenës politike, i njohur madje edhe për komunikim me qarqet e islamit radikal. Dhe natyrisht në këtë gar i ka shfrytzuar mirë, si thua, shpejt e vet, edhe shërbimi serb, duke përgatitur edhe për mes medjave të ndryshme skenën për shpërthyse në Parlamentin e Republikës Kosovës. Atëre, sot mund themi që janë shërbimi sekret serb dhe qarqet islamike të cilat kanë goditur Kurtin? Këto të dytat nuk do të thosha, pavarësisht koketimit të Lushtakut me qarqet islamike, por fakti që janë prezent këtu, si thuash, gishtat e shërbimit serb, është tepër signifikativ.